për fund, cila do ishte këshilla juaj që për njerëzit, për sipërmarrësit, në përgjithësi, për sa i përket botës, biznesit, botës kujdesit njerëzve, mënyrës komunikimit, në veçanti të udhëhecësve, CEO-ve, me punonjësit e tyre? Mirë është me i trajtu të gjithë kolegët në parimin e asaj që kemi në marrëveshje për ta kryer një punë, dhe punët që vinë dhe vijojnë të jenë me kohën. Trajtim të barabart, jo trajtim përka regioni, përka feja, përka gjona tjera, por trajtim nga aftësia dhe profesionalizmi që kanë. Duhet njerëzit me një vetën në punë si krijues të ati venit punës, e jo si shfrytëzues të ati venit punës. Nuk banë me etue që duhet të kemi dallime në të cilën pastaj sjell për të krijuar rehatimet veta. Duhet me zgjedh njerëzit të cilët sjellin vetëm suksese. Unë për shkak asnjëherë nuk e kam pyet kënd çu ka emrin kur e kam pranuar në punë. Se pyetja e emrit të thënë mbi emrit të jep me një herë një shënim plus disa poena se ky është ti, jemi. Kjo nuk është i jemi, se unë nuk jam ka lypi kërkonin për veti, këto asë pa më një mu. Kjo duhet më kuni që saj pune. Po që se ja qëtë plus, që e dënë qëtë pun, në fund, po të nderin që shë po të amin. Shumë e bukur, kjo. Edhe kjo e përfundan misionin. Si ti përzjash përka interesi, përka cia regionale, fetore, gjithë mund, ki me dështu. Thot, për ju është meritokracia. Nuk kam dëshirë, unë të toni kam të gjithë dhe familjarët e mi, gjatërorit, kam dëshirë mu trajtue në parimin e djenis dhe kura fjolla për djeni, kura fjolla për statusin e pronsis, e statusin e pronsis është diqka tjetër. Zotri Ramiz, ne jemi shumë e fatë që spari ju kemi shëndosh, e mirë, e gjallë, edhe shpresoj që për sëri kemi më utaku edhe me shtjelu edhe tema tjera, ashtu edhe në telefon që ju kom thonë kena me bisedu, nështëta shumë qka për cilat në emisionet tjera nuk e folë, kështu që shumë fajm derit jam mirënjose, fillimisht që mu keni përgjigj ftesës, edhe jam mirënjose për gjitho informacion që keni ndomeni. Fajm derit edhe njerë, une asë nuk jemi pari, asë dhe jemi funit, bota dohecë. Bota gjithë mund këtë botë të dalin ata matë mirë, matë meqëme, ma punëtore, ma rrave. Se qërë që është kjo forme ndryshimit të gjeneratave. Faleminderit.